konferencë kryetare, sakt. Reforma në drejtësi do të votohet në 21 korrik, ndryshimet kushtetuese dhe shtet ligjit e para që bëjnë funksionale reformën u përfshin vetëm me votat e majorancës në kalendarin e punimeve të kuvendit, por nëse për kushtetutën, deputetve ju përcaktua qartë data 21, për ligjet e tjera data mbetet e hapur, në varësi të ecurisë së punës në komisionin e posaçëm të reformës. Sipas PD-s, hedhja në vot pa konsensus është pjesë e një skenari për të dështuar reformën dhe shtyra të më një vit. Për Oerd Bylykbashin, shtat ligjet nuk kanë bazë kushtetuese për të hedhur në votim me procedurë të përshpejtuar. Po përpiqeni të fusni edhe ligje organike në kalendarin e kuvendit. Jemi përpara një shkelje flagrante të kushtetutës dhe të rregullores kuvendit Shqipërisë. Po përdorni një procedurë jo thjesht të përshpejtuar, por procedurë antikushtetuese. Nëse nuk ka konsensus, është e kotë, jo vetëm këto ligje nuk miraton, pa jo kushtetuta që doni ju të kaloni, nuk do të kaloj dot. Kush është arsyeja që ju duhet shkelni jo vetëm rregulloren, po kushtetutën për të futur me këtë nxitim nenet pa dakordsuara të kushtetutës dhe ligje të cilat kanë as bazën kushtetut. Ka vetëm një arsye. Ju keni siguri të lartë, ju votat nuk i bëni, dhe sigurinë e lartë keni që duke dështuar ta dështoni reformën për një vit. Duroni, ka negociata që vazhdojnë. Po përpiqemi të gjejmë një zgjidhje pavarësisht se ju vazhdimisht refuzoni çdo lloj propozimi. Kryetari i Kuvendit Ilir Meta, vota e cilit ishte pro draft kalendarit me reformën e përfshirë, tha se po tentohet të fitohet kohë. Po ecim me këtë mënyrë thjesht për të fituar kohën me qëllim që të realizojmë ato objektiv që ndryshimet kushtetuese besoj me konsensus, po dhe disa ligje të rëndësishme që vetë opozita i ka kërkuar që të kalojmë bashkë me to të miratohen brenda muajit korrik. Dhe natyrisht që kjo besoj në impenion gjithë për të përpjekur për të gjetur konsensus dhe për të vetmen çështje parimore që kanë ngritur si pretendim opozita. Deri në 29 korrik, kuvendi ka kohë të miratojë ndryshimet kushtetuese dhe shtat ligjet që po shqyrtohen në komisionin xhapa për t'ia bërë më të lehtë deputetëve. Përveç mesazheve për thirrje të ndërgjegjes, ambasada amerikane kishte printuar kushtetutën e re me amendamentet e miratuara në 14 qershor pa opozitën.